Qa ka ndodhur? Po pse ja kom jap avokatit Aron. Unë e kom letrën këtu. A hapim PayPal-in e tash t'ja bojmë 2000 500. A ja bajmë Kosovë. Edhe ti ke pas shok bën mirë, pse s'bën diçka për Ka me i bo Valmirit unë? shok? Best friend. Babi Valmirit është ky? Po. Qa bëne? Da lloj sa Allah, kështu nice. Nëse ja kap djalin me ja fut një dy shpulla me ato veprime që bote çuni jot në TikTok. Ndëgjo. Prit që je. Ajo kjo për nuk është e mirë se ka bo, unë. Ja, si ke fol fëmijës që çaj të bo, apo tani që apo të lezetoshin giftet. Dëgjo. A? Nalo Si pa. ti si e fëmijës që çaj të bo ato veprime ashtu në TikTok. Qa Dëgjo. burri je ti? Qa burri je ti? Do ke dhe lek ti. I gare. I gare, ja qifsha rob kush i ço lek ti. I gare. Burri keq, s'ke edhe turp ti. Del dhe këtu kërkok edhe lek për çunit, ta çuni jo tu nxjerr karin aty në TikTok ka kalamaj, ka gra, ka gjona. Tu bo edhe pistiqesh edhe ti. Tani që ra çu, ere, pyet shirë dil jashtë. Jo veç po të kallzoj I diçka ka se të shiva rob ty dhe fëmijës ta legen mutis. Turp të vit, ja fuqe fëmijës shpulla, se e ke lënë fëmijën ti me nxjerr karin këtu TikTok. Këre, unë me flliq me gojë nuk flliqi që tash, veç. Nuk fliqi ti, na del të kërkok e lek, i gara le emren atë. A di se ka ardhur njëri te shtëpia, a di ti? Se ti shiva razën mos qoftë. Unë nuk shoja, peshen. I gara lek. Ka ardhur njëri te shtëpia ty, a din? I gara. Ti ka A po din? Po, çfarë borxhi ti kam unë? Amalla, a e hoqër, pash kish lash. Jetë teme s'kam dhënë drejt më shumë. Kur? A? Familja ishte e tepërt, familja ishte e tepërt, po mirë ja bën erdhi. Tu nxjerr karin aty në TikTok për gifte, ka fëmijë, ka gjona, të shifsha rob në pjellë, doni dhe lekë ta nxirrni nga burguat. I kësë ju shiva rob lejnë aty të kalbet. Motor shiri. Ka fëmijë, ka gra, ka njerëz nxjerr karin ai live në TikTok të shifsha rob. Nuk është bo TikToku për me nxjerr karin ti e të shifsha rob, se kena motra, kena njerëz, kena familjare, mbesa. Si nxjerr këti karin live në TikTok do ke dhe lekë, ikër se të shiva robt. Pjedhë robsh. Për këta mostra, do dali një polici e posaçme për mostrat e TikTokut. Për mostrat e TikTokut. E marrim namin e keq edhe ne. O, këta TikTok. Unë jam njeriu më me fytyrë këtu në TikTok. Njeriu më i fytyrshëm. S'kam bë kurrë një veprim unë degenerat këtu. Më thoni një që unë kam bërë një degenerim live. Qa kam bo? Të nxjerr karin i qifsha motrën, po kena motra, kena fëmijë, gjona, njerëz, si e të qifsha rob. Nuk bëhen ato veprime. Vetëm burg, ai do të bëj burg. Ai shumë burg sa të kalbet në burg o daku, të bëj një 10 vjet, 15 vjet. A kupton? Që ta di mirë se qa, si dil këtë në TikTok, edhe këto femra që dalin, që janë degeneru, do dali një polici e posaçme për njerëzit që janë mostra në TikTok, duhet të arrestohen, duhet futen në burg 3-4 veta se marrin frikër, o policia shtetit, duhet të arrestohen 3 persona që shajnë, që bëjnë, që nxisin njerëz, shanë edhe ti ke shajt në herë, po kam shajt se më kanë sha fëmijën e motra e gjona 3 vjet, s'kam pas ku me e gjetë drejtën, shumë e bo, hajt po i shaj dhe unë, se s'kam që me bo, a po të kishte një polici që më shajti dikush dhe merren masa, unë nuk shaja, shkoj te policia, zi te policia, a kupton? Kurse tani është tjetër gjë, mu më kanë shajt 4 vjet, pse unë shpirt kam dhe unë dhe i shaj, kështu që duhet hapet një polici, një vetëm për këtë punë, arrestoni vetëm 4 veta, e di si marrin frikë tjerët. Dhesin brekër, nuk shamë njëri, vetëm arrestoni 4 veta, 4, 4, vetëm një 2-3 muaj mren. E di si dhesin, po pat më njëri me shajt, mu më pështynin fytyrë. Qa ka ndodhur? Po pse ja kom jap.